me nisjen e stinë së verës, në qërshorë, bërinë si në veri dhe në jugë me kopete baktive, bëhen gati për verim në bjeshkë. Bërinë njëftojnë njëri tjetrin dhe nisin bashkë rrugën për në malë, ku që për tre muaj, enë për të mbledhur dhe përpunuar qumshtin, që enë që qëruajnë baktit, kuaj, fyëll apo qifte li e veglat e tjera muzikore, të gjitha këto për të kaluar ditët dhe netët, larkë shtëpis dhe familjes edhe këthimin pas 3 muajsh e bëjmë bashk. Me vete kanë të djathin, apo produktet të tjera që kanë grumbulluar. Barin të prim para, dhe kopeja u vjen pas. Zhurma e këmborës është sinjali i parë. Në këtë rast fshati, familjarët në kohët më të hershme, organizonin fest për bereqetin dhe për të treguar të që shtektimi ishte i imbarë. Kjo tradit shqiptare që rezikon të zhduket për shumë arsye, që nga largimi i banorve të fshatit në qytete, emigrimi e të tjerë, është futur në listën kulturore botrore të UNESCO-s. Tradita e shtektimit të baktive është një tradit e lashës që ka kapurësuar shekujt dhe shtetet, një mënyrë jetese e pasur me këngë pastorale, instrumente, veshje, rite, festa dhe kulinari, shkroj Ministria e Kulturës Ilva Margariti në Facebook. Shqipria e cila është antare e bordit ekzekutivë, ka dorëzuar dosjen për qrcimin e Bjeshkës me tupan të Tropojës dhe këndimin me lahut të këngëve të kreshnikëve, të cilat ende nuk janë shqyrtuar nga UNESCO. Aktualisht, pjesët e trashëgimisë botërore të UNESCOs janë Gjirokastra, Butrinti, Berati, Liçeni i Ohrit, Lumi i Gashit në luginën e Valbonës, si dhe Xhubleta.